A menon që ka me pas ndikim protesta e sotme në lirimin e Besoj, besoj që ka me pos ndikim dhe do të me pos 100%. 100%. Pa ta, pa ta nuk jena të lirë. Pa ardhjen e tyne, s'ki, Qa po mendon që gjithë këto vite pushteti s'ka reagu as pak për burgosrit që po mbohen hallë? Shumë pak s'kanë reagu as pak hiç, duhet me bo gjithë shka ma shumë. Inshallah do Zoti e kem Trumpin ashtaj A e keni mesazh për gjykatën speciale? Gjykata speciale duhet me dëshmu se janë të pafajshëm. Plotësisht pafajshëm janë. A kemi dalë me i prit nëse vinë? O, me i prit, me tonë qa kam, me gëzimin ma të madhin e kam qatëhere. Edhe me vdek në qatë moment, zhikë së mjetë për Edhe Kosovë. pas ke bashkëvendas Hashim. Po, normal. Pas shumë faleminderit. Faleminderit, gjithashtu. Për cilit vend kjo orë sot? Unë jam vllai i këtij i parafolësit. Edhe jam veteran i ushtrisë çlirimtare të Kosovës, se dëshmi që është Pej lufte këto. edhe shpresojmë këtu u duft 1 milion njerëz me kon sot. Këtu krejt shqiptaria u duft me kon. Veç pak, ajo është dorë Shumë pak, në ball janë, po shumë u duft. 1 milion njerëz u duft këtu me kon. Edhe u duft sot, pisodi mund mund ndërpreje gjykata speciale. Se ata janë padrejtësisht të najt aty. Edhe na jena të burgosur krejt. Për deri sa janë krerët e UÇK-s atje. UÇK-ja është e burgosne. Kosova është e burgosne. Na shpresojmë sa më shpejt mu lirue. Se në qoftë se të dënohen ata padrejtësisht, u dënu Kosova, u dënu ushtria çlirimtare e Kosovës. A mendon që kjo protestë ka me pas sa do pak ndikim? Po shpresoj, na jena orë për me shpresue atë. Besoj që do ketë ndikim. Na duhet për çdo javë me bo protesta. Na duhet për çdo javë me bo protesta, me për fat keq qeveria është e dështune, janë kundra neve. Ata veti kanë çu atje. Ata folin për çdo ditë kundra tyne. Për sot janë ata atje në Hag, këtu, këta rrinë për karrika. Edhe nuk janë të udhëheq venin kurqysh, të merë për Kosovë. Po për liderët e shtetit të cilët i kemi votu vetë, edhe që s'kanë reagu të Po mjerë Kosova që ka asi njerëzi, halo. Po një ata u duhet me orë 1 milion njerëzi, për sa ta thashën e. Jo fëmin me i pru këto, ama njerëzit që e din vetën shqiptar, u duhet me orë këtu sot. Sot u duhet me konë kolona, jo kolona, po tubimi si që do, deri te rruga e Ferizajt, aty, në Ferizaj, në Drenicë, në krejt Kosova u duhet sot me konë rrugë. Ke prit ma shumë? Unë nuk jam të po, që tu po shëboll, ama unë nuk jam drën me popi atje, ama shpresoj që A e kanë keni ardhur. mesazh për fund, për gjykatën speciale, për liderët e shtetit? Gjykata speciale, Sa ma të shpejt. gjykata speciale duhet automatikisht mund ndërprej, se është e padrejt. Nuk ka, asnjë dëshmi nuk e ka për krerët e UÇK-s. Edhe duhet ajo mund ndërprej, edhe me orë faqebar, edhe do vinë ata faqebar, se ata janë vetë liria e Kosovës. Faleminderit. Në gujë porë që kësha lonë për Hashim Thaçin i për 10 burgosën. Ja peshe, po më në zemër, ej. Bos që ku më konë evlad jami më dhimen të to. Veç të njeri po që s'reagon për komandontat e UÇK-s. E përshëndes apet Colin, Frit Colin. Cilit vend kjo është sot? Mirëdita e lodh. Vallahi jo, unë s'jam jo, që më ndoke që më konë A njeri. mujna me diskutu pak? Për cilit vend kjo është sot? Shko Kosovë, të lisë mirë, dhe për to. Cila është arsyeja kryesore që të ka shti sot me marrë pjesë? Arsyeja kryesore Po që të ka qysh po vëllai në gujë parë që kisha lënë për ta. Në gujë parë që kisha lënë për Hashim Thaçin e për 10 burgosën. Për që ata ju morë se tybe në komë s'po mërë. Nëse i kishe pas përballë sot Hashim Thaçin, Kadri Veselin dhe Gjatë Selimin, Jakup Krasniqi, qa i Po kishe vëllai, po në sikur një djali jam. Po qa po mendon që s'po reagon as pak shteti, krerët e shtetit Kosovës për padrejtësi që po i bën? Po nuk din të tonë bole se to është i bo shkollë kret me rus, i ka rrugë për para, me dokumentat tina po punojnë edhe këta vetë gjyqi ha. Se tybe, A keni mesazh për pse ku gjykatën? më vro unë dikon qa që ata. A e keni mesazh për gjykatën speciale? Jo, vëlla, se kom kërkon bole ati. Pas faleminderit shumë. Të që kës jo marrë për shpirt tyne. Që. që ata që janë në burg, Hashim Thaçit, Kadri Veselit e tonë që janë të burgosun politik, që i ka marrë Haga për që ata e marrë. Sa është e dhimshme për ty që po sa është e dhimshme apo dhem zemra që po Që, kjo peshe, po më dhem zemra, e... Që kemi? Mu s'më vet kërkush. I modhi zënë është e shalla, don Zoti, e lirohen sa ma shpejt, se vallahi, bos që ku më konë një evlad jami më dhimen të to, veç sidomos Hashimi, veç të jetë. A menon që ka me pos naj ndikim protesta e sotme? A, ka me, a menon që ka me pos naj ndikim protesta e sotme? Ka me pos në emër të Allahut edhe shpejt kanë mu liru. Edhe shpejt kanë mu liru. Se gjallë Amerika pa e nxjerrë s'e len. Po qysh ja? Hej. Faleminderit shumë, Bat, shumë faleminderit.